Në ndisht në kanalin tonë në YouTube, duke bërë subscribe. Shkoj në golej me pushime për 10 dit, shkrymtarë i njohur të regon se qëfar i ndodhja tje. Jo të gjithë që nisen me pushime në bregdetin shqiptar, gjenë që të cinë dhe e komoditetin që kishën me nduar për të kaluar disa dit e relaksi, Zhurmat papasërtia, rëmuja, që kryon qërgullimi mjeteve janë njështë dhe problemet që shqetsojnë më së shumë të turistët, së fundëmi shkrymtari Rudi Erebeara në një status në Facebook ka të rëguar se si u shkatëruan pushimet e ti në golem, ishim në golem në një super apartament luksi gati në det, gati falas dhe shkuam për 10 ditë, u këthuim për tren në Tiran, zhurma është gëzim komtar që në dalon si popullë, nga ora 6:30 deri në 12:00 të natës ose një gjomonte tallavaja të ndryshme. Kishte edhe poloniste. Bile në një lokal pam që shqiptarët të vun polakëve melodinë lodinë mrekullueshme të Rusisë, Rusia Namanya, që vënë në përdasmë të veta, pastaj binte heshtja dhe dëgjoheshin pullat të tavllës, kur rrite pa zozari që vinte. Në fund ishin kosovarët dhe në 4 të mëgjesit që godisnin me grusht atë grushtin që bënte nga gjysmë euro grushti, nga ora 2 erdhëm në Tiran, qfar që të sije nuk ishte as një korqar që flise papushim në qadrë me cellulari në Skype, nuk ishte as një fëmi që thëriste shokun, nuk ishte as një fëmi që thëriste shokun e ti italisht apo ndë një gjutë tjetër, shkruan të shkrymtari e rebara po ju si po i kaloni u pushimet verore në plazhe. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.